Nathan Jumi Kurskaza Kurshi Golarte Flet Baza Mendime Tua Jan Përmbyt Me Të Sot e ki pa, keni nejt bash Ajo s'ka diti e ki dasht E ki shiku Nga afër dhe nga nga Mizerë shpati, mizerë. Po çfarë pozicioni shumë të favorshëm kam unë këto kohët e fundit sepse është në shumë pozicioni preferuar, e di, me qen përballi vetëm, audienca është në anën tjetër. Jam shumë i kënaqur që je këtu. E di që ke udhëtuar në një rrugë me borë, sidomos nga pjesa jone e maleve. Po pas borë, po tash është bërë shumë lehtë me ardhmë. Dhe unë ndjej këto si shumë të rëndësishme,
Edhe ndihem shumë mirë që moj me arë për 2 ore gjysë, 3 orë në Tiranë, me pini kafe më këtim shme. I bëjmë pak nderë gjyshes së Tiranës? Ma spjego qëfar ka ndodhur, si ka ndodhur. Edhe gjyshja Nanushi, na gjithë e kemi thirë Nanushi. Gjyshja është prej Tiranës, kam bjemërin Bakiju, edhe ajo në fakt na jemi shumë fmi. Në tre fmi jemi me vla me motra, po thash shumë fmi përshka këse jemi shumë të lidhur edhe me djemë të halës e qikate halës. E gjysha nga ka rritë gjithve. Edhe kemi atë pikë përbashkët të cilë i prejnë. Ajo kishte ardhur nga Tirana në Prishtinë? Ajo ka ardhur në Tirana, po ka ardhur, është martu në Prishtinë me gjyshin të. Edhe ka ardhur në Prishtinë. Bile-bile ka qenë shumë një historie e dhimshme, me thonë drejtë, përshka këse gjatë asaj kohë, dikun afërsisht 20 vjetë s'ka mujtë me i pa vlaznit e vetë, cilë di ka pasë në Tiranë, përshka këse nuk ka mujtë më thtu këtu, përshka këtë regjimit, përshka këtë që ka pëdion. Mirë pavesh këpë dhe me thonë në lidhe me gjyshën është që për mu e ka pasë një rëllë shumë të rëndësishëm e një jetë. Përshka këse këmë su shumë sene për i sajë. A fliste ajo se Tirana se shumë pak? Po, qëshjo. Qëshjo e ka pasë, gjithmonë e ka pasë një pedantëri kër ka folë. Ka folë italisht, më kam su italisht në faktë, gjyshja. Në mesin e shumë seneve tira që mi kam su. Edhe kam dashë shumë, edhe e du shumë, edhe ndjej hala, se ajo... Të pëtën, ti e ndjen kur hynë, në Tiranë që ti ke një shkak të madhë të vishë në këtë qytetë, a i është në një këtim edhe qytetit? Gjyshe atë kështë qenë gjallë, se atë kështë qenë shumë e gëzume, që është qelë kjo rrugë. Shpati dua... Normale, normale, se e gjejtë të natyrshme të kujtojnë në këtë formë, si dhe mësë kur gjyshet kanë patur të këne një ndikim të forë, dhe kanë përshtypjen që kanë, e kanë atë fuqi për të pasur. Ndërko të duat të vim këtë ty personalisht, ti... Vesh para se me vazhdu, po du me shvizurasin, me i përshëndet gjithë familjarë, se kam shumë familjarë këtu, me i përshëndet dhe një tonë që ju du shumë, edhe ju kam zemër gjithë. Vjen shumë mirë, vjen shumë mirë. Duat të bëj një pyetje personale. Ti nuk ke studiuar muzikë. Jo. Nuk ke studiuar muzikë në shkollë. Jo. Ti ke mbaruar Universitetin Amerikan të Bullgarisë për Business Administration and Managing, I presume, për marketing. Për marketing. Domethënë ti je edhe ti futesh ke ky grupim i marketingut që na ka bërë, na e ka bërë jetën më të vështirë. Un po mënon me bëj jetën pak më të bukur, po bëkon. Nuk po gjeni parë shpatë. Është bë vështirë. Pa i marketingu nuk di që ka me të thonë, une e kam do kështu, e kam punën, cilën e boj se du të me ndjetu, diqysh, edhe kam muzikën, me cilën është e shpirtin, edhe muzika më që të thonë, më jep një anë tjetër, tjetës cilën nuk e marrë punë. Një dimension të ri që ti... Dimension tjetër, ashtë pikrës. Unë di që në shkollën e lartë, në Bulgari, ti ke bërë një band, një grup muzikor, të përbërë nga disa vetë, dhe aty keni patur, aty ke kuptuar që ti mund të bëje këtë punë, apo ka ndodhur më përpara, apo cili ka qenë momentit vërtetës? Në faktën, gjithmonë kam qenë, kam pas talent në muzikë, pe që kam qenë i vogël, edhe këto e kam vrejt print, sidomos mami, edhe më ka regjistru me një kurs piano. Kam shku, kam marrë klasë privat, kur kam qenë para klasës 7, dhe kam pre klasës 4 deri në 6, një 3 vjetë, po për që di nuk më ka pëlqy qatë shumë klasika. Ajo është problemi dhe nuk më isha me gjithë atë lidhjen me muzikë. Edhe pasaj ndodhi lufta, kër u ktheva në Prishtinë, ma këshim pas vjedhë, si në disaj zerë, unë nuk zova. Ta që di shumë pishmanë, në faktë, që nuk më vazhdu me studiu pianën, se kisha pas shumë qeftë në ditë, edhe me lezu notat, edhe me radhe në instrumentit tjetër. Mirë, po unë besoj që kur nuk është vonë, me fillu, me mësu prapë, pra ndaj ka një 2 vjetë që e kom bleni pjane, e kom njësë nga pak po mënona me ra. Mirë, po me kënu, kom njësë vonë. Edhe me ra gitarës kom njësë vonë. Dikur, kër i kom pas 18 vjetë, e kom bleni gitarën e parë. Edhe kom njësë... Me paret babës. Normal, normal. Deri pas përfundimit të universitetit, kam qenë me paret babës. Mirë, po, do më thonë, e kom bleni gitarën e parë, edhe kam fillu thjeshtë për qefë. I kam su disa kanë këtë huja, kam fillu me marrë me veti në përparti shëqni, kër ka pas dikush ditë linjëre, ka marrë gitarën, kisha qepë shumë me kënu. Edhe ka darë, filloj me murit vetëbesimi, edhe ku shkova në Blagoevgrad,
Bulgari, atje veç e kisha një vjet që kisha fillu me ira gitarës, fillova edhe me shkrujt kong, bilet gjysa e kongve të albumit të parë, i kam shkrujt sa kam qenë atje. Duhet të të pyes për këngët që shkruan, për vargjet që shkruan, për faktin që ke dal nga kulmi familjar dhe po jeton në një shtëpi me qera në Prishtinë, po përpara duhet dëgjojmë këngën e dytë, më thuaj cila këngë është kjo, edhe në ç'moment moment e rrethan të jetës tënde është krijuar. Okej. Kënga e dytë titullohet Athu. Më mërmeja që kush më ka përcjell dhe ka dëgju, për shkak se kam bërë një videoklip për këtë këngë. Këtë këngë e kam shkruar në Bullgari. Edhe është këngë për atë dashurinë e papritur që nuk e pret, po veç ndodhë. Bile, kur deli, kur mrami, pëlqen dikur shtë. Pe kraj këngën ma mirë, më s'foli shumë. E t'i gjem e shumë, më ndje. Gani ke kjo pun e di që të kena qenë pakësi veç hapën e pare kombo s'kom posti te oh, qa kom e ndot qatna bashkë të kena shku Për shaka në mane Spodi me stjeku Ko ke pjani mo ka nuku Të kom para me nuku Që kjo ka me ndot mu Doa i onda shnu A e di që ndodhi Shpati, është për të bërë pyetjen, më thonë këta miqtë e mi të studios që ka një lloj shpejtësie në raport me programacionin, po unë dua të të kërkoj me një herë të më bësh vetëm njërën strofë të këngës së tretë, pastaj neve do të kemi mundësi për ta përshpejtuin që ka mundëmi ne, okay. Të lutem, sepse kam shumë dëshirë të këndoj këngën e tretë se jam fani saj.
Kështu që nuk mund të lej, nuk mund të lejoj me shku emisioni pa e dëgjuar. Okay. Pripi dhe bërë shumë mirë. Shiko, unë mund të toleroj që ti mos flasësh, po jo që ti mos këndosh. Si dhe që, unë dua që të vish me mua këtu në qendër që ta përfundoj bashkë programin, okay. Masit heqësh këto. Mund të heqim në këtë fishë? No, kjo nuk ka nevojë të heqim. Kjo është stilit, e stilit caktuar ashtu, eksaktësisht dhe mirë që ndroj andej. Në ikje e sipër, dua që të më thuash A, ke fillu me jetu në një apartament, është okej për ty, apo kulmi familjar të peshon akoma dhe... Jo, është mirë, po më nej, shkoj isha çdo ditë, pilet ashtë isha ma shpesh të zashin kam pakur, kam qenë e në shpetë të jetu. Ushqimin e nënës e pëlqen ma shumë tjetë. Dhe pyetja fundit për ty, si e ka emrin Ajo? Është faktisht shumë personale. Okay. E ka emrin Blerta. Të falenderoj që ndave, me ne. Unë të falenderoj që je sonde këtu, është knajsi e madhe. Ke ardhë aty ku të duan dhe të respektojnë. Bashkë me shpatin e ju japim juve një takim për të martën që vjen,
dit festash, shkojmë në fund vit, jemi të gjithë të lumtur, ju jeni gjithashtu të lumtur. Ne dalim. Up and down Park Avenue, on the famous thoroughfare, with their noses in the air, high hats and narrow collars, wise bets and lots of dollars, spending every time for a wonderful time. Now if you're blue and you don't know where to go to, but don't you go where fashion sits, a booty on the Ritz. Different types who wear a day, good pants, red stripes, and go away, good perfect bits, a food in all the Ritz. Dress up like a $1 million trooper, trying hard to look like Gary Cooper. Super duper, come let's mix for rock feathers, waffle sticks, or umbrellas in their midst, food in all the Ritz. Mix fair rock feathers, rock with sticks or umbrellas.